Në ofenziva gushti, 2 gushti, e Agimit i vdiq baba. Hoxha jem. Edhe erdhën, na thanë ata, kemi një lajm keq, kështu edhe ai tha mirë, po shkojmë, po shkoj tha unë, i tha shko ti, unë që ne dish bëjshim do pika, se për që me na sulmu, se i shishim që gjitha u merr ofenziva gushtit, ishte ashtu. I tham shko ti, e unë me Arbnorin për rrije, për përcaktojmë to. Edhe tha jo, unë po shkoj, po mos vanoj, hajde edhe jo, tha se duhet me, me bo ceremoninë për, për varrimin. Ne si i caktum në ato, çka kishim edhe fillum u kthym, në kohë u kthym, tha është obligim me ju çu gjendve xhevap, është ofenzivë bre, Agim, tha jo, jo, obligim është me shku, tha me çu xhevap, tha edhe me shku fill, tha natën, shkoni ju, lajmëroni dajt e babës, se dajt e babës, si të micet aty në ishin në vend, do, se do, po, po. edhe kem shku, ka kem mujt, kem shkep xhevap, kthehna une, me mëngjes të u kthy isha me Arbnorin, në kerr. Tu u kthy, pe shoh që shkoj këtë shumë luftë të madhe, shumë tym i madh ka këpuzja. Edhe filloj unë me shku, u bone pak si, e erdha guta edhe erdha në shpia, thash shka ka bëhet, se unë po shkoj se qështu është puna. Thanë ja, u shku laha, Agimi u shku atje. O, Më thanë, ti ki me nejtë me vorros, thash, ja, kam pas ka gjenë që vorrosin, unë po shkoj. Edhe shkova dhe unë atje, i tham la, se la kemi thirë, po Agimi është ai. Po. I tham Agim, ktheu, shko në vorros e babës e na pe përrim puz. Dhe pe moj me është Arbnori, kishim puzin shumë djem të mirë, shumë luftëtarë të fortë, kishim edhe do nipa në aty që ishin me neve edhe ktheu thash. Tha ja kur. Unë thënë tha, baba tha mu në odek, duhet me vorros, vorros e tha, më në vra një ushtar, mu mjet pikë, tha. Edhe nejte me neve. E kemi majt një kohë t'gatë, deri në ofenzivën e shtatorit është plagos ai. U plagos rëndë atë Agimi. Edhe e, u kthym në në pikën aty.